vërtet, do shkojmë në kuzhinë tani, pasi keni ndjekur edhe horoskopin, hajdeni me mua se më pret Florenca, e cila është bërë gati për të realizuar recetat e ditës së sotme. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Anvisa. Mirë se erdhe Alban, si me hap ushtarak erdhe. E më erdha kështu, të tang. Po pra, po pra. Po pra. Ma ishni nga kufja, ju lutem, bazën muzikore, e di që më pëlqen shumë, e di që ju e dini që mua më pëlqen shumë kjo baza muzikore, por jo në kufje se më pengon pastaj. Faleminderit. Po. Hallet tona teknike. Po. Tani, të përhershme, po. E thënë të drejtën. Po. Si të kam? Mirë, si jeti, po mirë. Sikur jemi parë gjithjavën. Ne gjithjavën. Po lëre, le ta luajmë çik rolin. Po pra, po. Si bie? Po pra. Mirë. Do gatuajmë sot. Po. Mua më pëlqyen të dyja receta që ti ke zgjedhur. Po, shiqyr që të ka pëlqyer. Çiko, e rëndësishme është ju pëlqej atyre që janë duke na ndjekur. Pa për mua. Ka shumë rëndësi, ajo ka shumë rëndësi ti pëlqej jo vetëm kështu nga pamja, po të jenë të gatshëm që ti bëjnë bashkë me ne. Tani me thënë të drejtën, kjo tarta që do bëjmë. Po. Mund të thotë apo mos e tart. Tart në pjeshk. Po jo, mënyra se si do serviret. Është interesant. Oh, po është e bukur shumë. Po. Mua më pëlqeu shumë kur ma shpjegoi Florenca si ua, tash do ta bëjmë se zgjon se është shumë e bukur. Po, po. Dhe me këtë do nisim? Po, me këtë do nisim sepse kjo do të futet në furrë dhe do kohën e vet të pjekjes. Sa kohë? Se pastaj supa bëhet. Po do 30-35 minuta. I do. I do, pa tjetër, i do. Do, do, ti do. Mirë, kjo do jetë receta e parë që ne do të realizojmë sot, ndërko pastaj do të realizojmë edhe supën. Supën, da jo bëhet shpejto, nuk është se ka në një kohë shumë të madhe. Bëhet shpejto. Gjithsesi, është e veçantë. Është e veçantë, sepse është supë kremoze me kërkulla. Nuk ka shumë përbërës brënda, ka shumë pak, por shija do të mbetet te kërpullat. Kjo është shumë e rëndësishme. Në rregull, atëherë, nisim pa humbur kohë me recetën e parë, më jepni grafikën, t'ju them përbërësit shpejt e shpejt, i lexoj për gjithë ju, edhe më një herë më pas, se na iku zëri, ju themi, po, bëjmë realizimin e kësaj tarte me pjeshk. Për të realizuar brumin e tartës, siç mund ta shikoni, do ju duhen, falni, 2 vezë, 100 ml vaj, 50 gram gjalp, 150 gram sheqer, 350 gram miell, një pako fryrës dhe kryp. Ndërkohë për mbushjen, do ju duhet 3-4 lugë gjelle me sheqer, me reçel. Nëse aty afër janë. Reçel pjeshke, 4-5 pjeshk, 2 lugë gjelle mjalt, 50 gram arra dhe një deg nenexhik. Po. Nisim. Po të nisim sepse na ikën koha, edhe pastaj. Ja, ja. E kemi zgjidhur këtë sezon, po, jemi mirë këtë sezon. Po. Me lugë, po jo, po, me lugë, po jo, more se e kam xhir telin. Nuk mund të rish, more, po, nuk mund të rish. Po nuk mundem dot të shoh duke i trazuar ashtu. Po jo, more, pse? Unë e di që ti do punosh mbas prakticitetit tënd. Po, po pra. Me tel. Ai që e kisha nxjerr telin. E di, e di. Po pra. Vezët të para. Po, vezët, si gjithmonë. Si gjithmonë. Hedhim vezët, tani do të hedh sheqerin. Më thuaj nëse do të të ndihmoj. Po. Do të hedhim sheqerin, se do bëjmë një brum që do të hapim në formë pete. Ah, okej. Okay. Atër duhet shkrirë sheqerin, mirë. Po. Kjo ndryshimi i modit si e, se si jam sot. Lëre mos pyet fare. Ha? Mos pyet Alban. Si si jemi sot? Si si jeni ju? Po ju jeni? Jeni mirë, mirë. Okay. Dielli që në 7 mëngjesit kishte rënë mbi çatit të shtëpive. Edhe ishte sa një tepsi. Çdo kjo s'është mirë. S'është mirë. Kush dielli? Po, po që në 7 mëngjesit? Nuk ishte në vendin e vet? Po, nxet. Po. Ai nxet do thuash ti. Po, dhe ishte shumë pranë, nuk ishte ai dielli që duket larg i vogël siç kemi mësuar ne ta shikojmë. Dhe reze depërtojnë, po ishte në tokë fare, përvëllonte. Kemi në ndryshim planetar dhe unë nuk e dija? Po, po edhe mundet. Kemi shumë ndryshime. Po do e kishe pa... Sot, po këtë doja thoja, sot me sa dimne thuhet nga dreka që do ketë shi. Po, po, e shikon qarë kundështimi, del djeli të përvëllon dhe pas e vjen shiu. Po tani... Asë gjithë është normale. Sa negativ që kemi sot. Që kemi kështu. Të kemi këto pozitive, këto që po bëjmë. Po, po.
u bë, do të hedhim gjalpin, gjalpin, të dashura Anvisa, unë nuk e kam shkrir, e kam lënë në copsa, që të qëndroj sa më i ftohtë aty brenda. Në qofse ju do ta shkrini, pastaj brumin duhet ta fusni në frigorifer përpara se ta hapni petën. Kështu që unë, meqense do ta hap petën direkt, gjalpin, po e hedh. Luka. Kam pironi këtu. Meralba. Gjalpin po e hedh kështu. Që të na ruaj një çika të forcinë e petës. Okej. Okay. Edhe ngrirës, anën e ngrirës, po. Shumë do. Përgjithsisht preferohet. Tu kemi fryrës, edhe un kam shtuar dhe pak vanilje dhe pak krip. Kështu ndodh. S'më dëgjon fare, s'më dëgjon. Kështu ndodh zakonisht me brumrat, me brumrat, përgjithsisht gjalpi. Të dëgjoj Alban. Gjalpi. Po. Zakonisht duhet të jetë në kubik po. I fort, po. Jo i shkrirë. Po, pra. Zakonisht. Po, në qoftë se i dhe të shkrirë dhe kemi një mbëlsirë si puna kësaj, duhet patjetër ta fusim brumin pastaj në frigorifer për ta hapur petën. Ma largo këtë të lutem se nuk do më duhet më. Edhe do filloj të hedh mielin. Pjesë-pjesë këtu. Që të bëjmë brumi. Po. E përzijem derisa të përfitojmë një brum të cilin do të mund të hapi me pec. Jam bërë me të bardha sot. Si? Jam veshur me të bardha, nuk gjaj si doktor? Po, edhe një pak. Pak fare, eh? Edhe pak, sepse doktori ka të bardha të bardha ti i ke në krem, Alban. Po, e vërtet është edhe kjo, ja si dalon. Po, pra. Dalo që është marrë me tekstil gjithë jetën. Po. Unë se bëjtë të diferencë, me thëmë të drejtën, mua të bardha më duken të gjitha. Jo, jo. Ku di unë? Ti je në krem, pa. Më gjith pak të lutem, Alban. Mjell. Je në pana, në pana. Në pana. Poshtë je në krem, lartë je në pana. Mos dilat je tani, të të shojnë. Shiko se undalë, ose shse kam dhe një... Jeshtë... Ne, meshkujt, përgjithsisht, mundohemi thjesht jemi korrekt me veshin, nëse ka dhe një rëndësi. E, si na vdishin për të resha? Do bëthonë si na vdishin e... Si ju vdish atyre? Gushërim e familjes, por e mbaroj misionin e vetë. Si a bërë? Shhtë! Mund të kemi ndo një këshu, ndo një... E mbaroj misionin e vetë? E mbaroj. Po, të gjithë kemi nga një mision në jetë. Edhe një dit do t'i fundi, vetëm se dua që t'i mbushet mëndia ca njerëzve, që kujtoj se nuk do të vdesin, do të vdesin të tërë. Shiko, të ndëruar të leshikues, kjo është një program tjetër, kjo është një program horror, sot, Florenca është kështu, nuk kemi për Halloween, Florenca, çfarë po thua? Po jo me çfarë them? Do vdisit të të... Do me thënë që është kalimtare jeta, asë gjësë është serioze. Jo, jo, serioze është gjithë shka për një përjeshme. Asë gjë nuk është serioze. O, demoralizoj të tërë. Të gjithë që janë duke në ndjekur të thonë, bo, bo, ja do fillojnë tani, jo, po ne këtu e, që duam jetën e... Do me thënë ti mbushet mëndi atë sa njerëzve që kur nuk rojtë mbretë resha Elisabet, qa bretë? Nuk e di të më... Florenca, kam filluar të kem frikë të të pyrës për gjërë. Kam frikë nga përgjigja. Me të shumë ti të vajti dhe ajo. What, mërshme. What, mërshme. Nuk e di. Do më mjel? Dua, po do marë paka të letrën. Jo, se ca njërës ju duket vetja si kur... Qoq, të lutem shumë, ato një të pak mjellë këtu. E ka me qitje të largët. Po, po. Të hapë shumë. Sigurisht që më kupton. Ose qitje të afert. Jo, jo, të afert. Një mëse e ka me diko që e njefë, se s'ka mundësi të bëthër. Jo, po normal. Shiko, a disi shpuna, ne, njëzit e tjerë, që nuk e shojmë ka që negativisht. Jo, pëse negativisht. Që që su themi të tëve, shiko, këni për të vdekur, ta marim edhe nga këmbështrimi tjetër. Po. Nuk duhet dërzuar kur njeri ju. Pse do thoni ju? Po. Po kur gjeti i biri pun 73 vjeç,
Kush i bir? Po, Charles u bën mbret. 77 sa, 73 apo 74. Mbi 70 vjeç. U bën mbret. Lëshonte ajo? Po pra e po them pra. Prandaj njeriu nuk duhet dorzuar kurrë. Po se lëshonte. Të vjen një ditë që të vjen fati në derë. Qoftë, ashtu si është bër rrezik, nesër thënë këmë të kjo diell. Shiko, nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Por, ja, duhet keni shpres. Duhet keni shpres, sepse po, ja. Normal, gjeti Charles i pun 70 e kusur vjeç. Po. S'ka punuar një ditë ti, një jetën e vetë. Nuk e di, në bëtëm, nuk s'ti qatë tem. Qatë, okay? Charles i kisha lamet king e më shkruaj, më shkruaj. Mirë më njës, më shkruaj. Faleminderit Florencës për inkurajimin për jetën. Po, po, shku. Të inkurajon shumë Florenca. Florenca do bëhet nga këto influencerat. Po, në të kundër. Ja, do vdesim, tha të tërë, shikon? Po të tërë. Kur vdishe Elizabeta të tjerë. Po që i kishte doktorët në përkëm, mundësit, ekonomin, të gjitha. Shkencëtarët, filozofët, i kishte gjithë rreth vetes. Po jo, mos e thësh, po pra, thënë paraja nuk të as pushteti. Po jo, po ja, njerëzit harxojnë shpenzime, nuk harxojnë njerëzit lek. Le na le rri tani. Që të lëre tani, çike mos... këto tani, na lëre tani. Kthejmë vëmendje tek tarta ajon. Shtesha, shtesha, shtesha që më mbyll, më mbyll. Shtesha. Shiko kur lexoja dje statuset aty. Jo, është bëra as kërkujt as një statë më ngrishin nervat. Po jo, jo, një sekond tani, se ke bëdo unë nxora foto. Loj, loj, mendimesh, loj, loj, nuk e di njerëzit, nuk e po, di. Mund të jenë të mbytur në hale, meren me vdekjen e mbretreshës e kësatë. Po jo, që respekti, shiko ta. Po respekti, thua ngushëllim edhe ka, që mbaron historia, deri këtu, Moralba. Qarë duhet bësht tjetër? Dëgjoni pak tani, sepse për te kësaj gjë, ja. Shiko, bën përshtypje, sepse gjatë gjithë jetës tonë, Britania e Madhe, ne jemi të lidhur shumë, si të mos zonaj veriut, është e lidhur shumë me Britaninë e Madhe, dhe me mbretreshën, në rastin konkret ka qënë, dhe bën përshtypje, sepse e ke pasur gjatë gjithë jetës, ka qënë prezente, se sështë se ishte një mbretreshë që kaloi 2 vite dhe iku, 70 vjetë. E gjatë gjithë e mverë. Nuk e ti, por... Që qanë njerëzit, qanë rjeshtë... Jo, ata qanë me vërte... Po, jo, dhe unë kam qarë... Të ke qarë... Po, dhe unë kam qarë... Po, pëse ke qarë... Nuk e di pëse kam qarë... Tani, duke u rritur, duke kuptuar se çfarë është jeta, nuk e ri... Nuk e di... Me kaq siguri, për them që nuk e di... Po, nuk është krahasimi i dur, sepse... është tjetër gjë, mbretëresha Anglisë... Nuk po themi që ne do qajmë, se... Ti ishte ashtu isha vesh për të zeza unë. Po. Por, thjesht po them që okej, okay, çështje respekti, sepse jemi mësuar ta kemi si prezencë. Ne do dalim edhe nga kornizat e një njeri të edukuar. Edhe si simboli, se kush jeti mbretresha Anglisë, do na vi prapë themi se u bëmë mbret, pas kaq vite, 70 vite u bëmë mbret. Po, shiqyr. Okej, okej. Mirë, sa e ka morë, në 30, okej. Okay. Ja, hapë të shkoj petën publicitet. E. Hapë petën të ndërku po. Që qasim për mbretreshën, po. Po. Nëjse, për te shakave, të bëm shaka kaq. Bëm shaka dhe kaq. Florenca, urdro, Alba. Qa më do më këtë petën tani? Ja, më jep ato tavën që kam bërgati me letër. Petën e hapëm. Ja, të qështë. Sa shuive, Alba. Të ka kapi nati që nga qmimi i dritave djem duke. Jo, asme drita s'mere. Sperësh asme drita? Jo. Se t'mere? Êshtë një gjë që do ndodhë, ja se ndryshoj dot. As flas fare. Jo. Mi mos folë, s'ka që. Po jo, e ndryshon dot. Jo, jo, mi më e ndryshon dot. Ua, po kush i thot jo u dhejzve? Ne pra? Ja pra, u dhejzve. Jo vetëm për dritat, po për çdo gjë. Hajde, bëjmë gatimet tona, ne. Po pra, këtë shikoti. Po mi me si edhe të muhabet do bëjmë. Të mbledhim sa më shumë njerëz atje të na shikojnë neve. Ska nevoj se janë. Po pra? Janë aty. Se më ra kjo pjesa brumi, ta shi. Ta lëm të kështu, se pasaj do ta hedhim kështu si. Do ta hedhësh kështu si. Po. Mirë, këtu do rrim. Nuk do bëjmë asnjë veprim tjetër se duhet të shkojë në publicitet tani, sa është ora 9:32 minuta. Kur të kthehemi, do bëjmë mbushjen e do vendosim në furrë. Kështu që qëndroni me ne. Reklama. Po.
Mirë se u rikthyet në program pas hapësirës publicitare, jemi sërish tek këndi ynë i gatimit në Florencën, po realizojmë recetën e parë, tartën me pjeshk. Po, tani, tartën brumin që e hapëm në formë pete e kemi vendosur këtu, në tavë, kam shtruar një letër, guzhine, edhe tani do t'a lyej me pjeshk. Me reçel pjeshke. Me reçel, me, okay. Me pjeshk të shumë, me reçel pjeshke. Oh, po prandaj jam unë s'ka gjithë këtu. Do t'a lyej me reçel. Do t'a lyej shtresën. Po, si, komplet. Do të ndihmoj me këtë, kemi një. Ja, kam furçën, e kam sjell aty Albani. Jemi furçën, mos ndihmon kjo më shumë. Ajo, okay. Ka këtë këtu. Jo, ka maj ajo. Do ta rregulloj. Ka maj. E do pa maj. Po, ti jet një çik diçka tjetër. Me lugë mor Albani. Me lugë, me lugë, me lugë. E di unë që ti do të. Unë do të ndihmoj. Po, të më lehtësosh punën. Po jam e lugë. Lugë, lugë. Prakticitet, si në shtëpi. Po jo, mi mirë. Ja, e lye. Tani, largo këtë alba. E heqëm ti. Më duhet të pres pjeshkat. Unë i kam prerë pjeshkat në mes. Në mes, në gjysëm, i kam hequr bërsamën. Tani, do t'i prisni me kujdes deri në fund, po pa larguar dorën, që të mos të prishet ajo forma e prerjes që do bëjmë. Sepse, feta, feta. Po, feta, feta, dhe të til do t'a vendosim në, si për petës. Hajde një pak të duar të Florencës, Julu, falem dirit. Ja, edhe vendoseni këtu. Ta ndimarim tjetrën. Ja, ashtu si qeshtë, okej. Pra, ajo pjesh që shikoni të vendosur aty, është e prerë në feta. Do hapet ajo gjatë pjekjes. Gjatë pjekjes, po. E, sa mirë. Po kjo veza këtu? Do lyem anët kur ti kthejmë një qikë shupërmbys. Këtë po e vendos në anë të kundërt, që të na krijohet një lloj dekori. Kemi mjaftueshëm pjeska për pjeska. Peska, pjeshka. Si the Alba? Jo, kemi mjaftueshëm pjeshka për këtë tavën? Po, kemi. Kemi, kemi. Okay. Po janë tetë cop, tetë gjysma. Ti ish po pyes. Të më falësh. Të më ndjesh. E me qëra u hafi, djeli ka ikur. Ka ikur, shëqyr. Më tha dhe kameramani. Jo, po ta them që ta dish. Me që të ishte sa i saqë. Po. Sa i saqë që bëjmë byrek. Po, ah. A, të byreqet me... Janë të pazvëndësushëm, Alban. Me saqë, s'ka, si saqë. Si saqë. Lëroj vënd, sajtë një tjetre. Kudë i bësh vënd? Do të ndimoj. Ore, do në darë i këshu. Ore, do në bashkuar ato. Po janë një mëse do t'i regulojmë. Kemi sa duash. Kemi dhe në shport, kemi, kemi. Kemi në shport për tjerë. Po nektarin nuk e di. Po mi, mëse s'ka gjë. Vendosim dhe pjeshk. Një pjeshk e kemi këto. Në frigorifer kemi, të shoh një herë unë. Në, ja. Kemi këtu. Edhe dy, besoj, kjo s'po më pëlqej ka që nga këshu. Mi gjitha të mund të përdorit edhe kjo. Ti kemi, se helbete mund t'i përdorim. Nuk të pëlqen. Duhen lara ato, Alba. Do i lajmë. Po pra. Jo shta vendosim edhe do i lajmë. Se si Joker i mbretërive dikur, unë do mbaj publikun me gajret, e ti do i lash. Po, unë do t'i laj unë. Ishtë dhe më base duen... Ja një minutë i vura këtej në këta, sepse nuk duen shumë këtu Alban, sepse do hedhin petën sipër. Më mblidi pra, i mblidi pak, po pra. Atër sa do? Me... A, po ti mblidi atër po edhe... Po pra, një... po edhe do hedh petën, nuk ka nevoj për tjetër. Këtë na thuaj. Po, nuk duhet të... të kundërshtoj ti. Po pse s'm kundërshtosh ti mua kur ke të drejtë? Do hedhësh petën pastaj, prandaj le ta hapësira atje. Në rregull. Të marrim arrat. Nëse dënë mund t'i lajmë këto, nuk ka problem, i kemi pjeshkët. Shih shih e bëj. Shih e bëj. Ani. Ça thelbin? Arra. Arra. Boronica. Këto se kishit në recetë, mos gabofshi, ma jep një edhe recetën grafikisht. Po nuk janë, duhet të jenë. Po mirë, s'ka problem. Atëherë,
Tart me pjeshk, po realizojmë ditën e sotme. Për brumin jemi duke përdorur 2 vezë, 100 ml vaj, 50 g gjalp, 150 g sheqer, 350 g miell, një pako fryrës dhe krip. Pra këto janë përbërësit që duhen për brumin e tartës. Ndërsa për mbushjen, duhen 3-4 lugë gjelle me reçel pjeshke, duhen 4-5 pjeshk, 2 lugë gjelle me mjal, 50 g arra, një degë energjik. Pra, boronicat nuk janë aty, po, shtu që duhet i shtoni. Un, po, i kemi haruar ne. Më s'ka gjë nuk po, duhet i shtoni. Tani ti po e mblev, po, shtu? Po. Kjo pastaj kur të piqet, lëshohet. Besoj, po, dëshpresoj. Po, pa tjetër, pse jo. Nëse do të regulloj unë tani. Mi mirë, avash avash. Po. Avash avash, si thot populli, bëhet që legutash. Sepse ndërtimi ka shumë rëndësi. Është njësoj si kur ndërtojmë një shtëpi. E ke, e ka halën të shpirt kjo, e ka atyri, e di, e di. Të marrë një lugë. Dhe nuk ka ndonjë problem që anët dalin pak si të çrregullta. Jo, duhet në fakt. Duhet që të dalin kështu, sepse kjo e bën interesante këtë lloj tarte. Ndryshe nga tartat tradicionale me ato rripat sipër. Ja. Shkëpone? Fiks si sport, çfarë do? Të lyej pak. Okej. Okay. Të ta afroj edhe njaltin. Njalti duhet në fund, kur ta nxjerrim nga furra. Ah, okej, okay. Mirë në rregull atëherë. Edhe në energjiku besoj atëherë. Po, apo edhe, jo, atëherë. Atëherë. Atëherë unë po largoj këto, po bëj një punë me mend. Po largoj këto përbërësit. Në fakt, do harrojmë, kështu që më mirë po mbaj këtu mjaltin. Aty lëre mjaltin. Se do na përzihet pastaj me përbërësit e recetës. Bëri dhe një lugë të vogël, e ka lugën e vogël. Kam vendosur lugën e vogël. E kam bërë gati totalisht. E lyem, lyem anët me, anët, me vezë. Po. Dhe sigurisht, ndjes, do të keni të parangrohur furën. Pa tjetër. Duhet pa tjetër furra e parangrohur që të piqet mirë. Më pas, do ta vendosim në furë, 30 besoj minuta do mjaftojnë. Po, dhe kur ta nxjerrim, si për kësaj tarte që është e pjekur, do të pikojmë mjalt. Atë do ta bëjmë. Do ta bëjmë në fund të programit, siç kemi traditë. Në servirje bëjmë atë hedhje. Ja, s'ka nevojë për më. Bukur, bukur. Tani është gati. E vendosur, ta vendosur në furrë. Shikoni, edhe e pa bër është e bukur. Absolutisht, është si kështu si sport. Po. Praktikisht. Dhe kemi vendosur në furrë recetën tonë të parë ditën e sotme.